Shëndetje të ndëruar shikues, jemi në edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Emisari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në një intervistë për gazetën Die Presse tha se SBA-ja është duke pritur nga Kosova një draft për atë se si do të duket asociacioni i komunave me shumicë serbe. Ai tha se asociacioni përmendet në marrëveshjen e Brukselit, në konkluzionet e Këshillit Evropian dhe gjithashtu edhe në marrëveshjen e Ohrit. Emisari amerikan theksoi se nëse Kosova dëshiron një Republikë Serbe si në Bosnjë, atëherë duhet ta jep draftin e vet, ndërsa shtoi se është koha që ajo të tregojë se çfarë dëshiron. Presidenti Avjosa Osmani priti në takim përfaqësuesin special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe përfaqësuesin special të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Në takim presidenti Osmani ka shprehur përkushtimin e plotë që të punohet së bashku me partnerët ndërkombëtar në mënyrë që në veri të vendit të sundojë rendi e ligji dhe të ruhet sovraniteti i Republikës së Kosovës. Sipas presidentes Osmani, ndëshkimi i grupeve kriminale dhe individove që përdorën dhunda e strukturave të sigurisë është rruga e vetme për stabilitet të qëndrueshëm dhe afatgjatë. Presidentja ka potencuar se zgjedhjet e reja në komunat në veri të vendit mund të organizohen në përputhje me kornizën aktuale kushtetuese e ligjore. Emisarët zhvilluan takim edhe më listës serbe, ndërka gjatë ditës do të qëndrojnë për vizitë zyrtare edhe në Serbi. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku dhe ai PDK-s Memli Krasniqi u deklaruan pas takimit me Escobarin dhe Lajçakun, ata thanë se Kosova po futet në një situatë shqetësuese dhe të paqartë për të cilën mund të ketë edhe pasoja. Përgjegjësit janë të qeveria dhe të presidentja. Populli ka zgjedhur për të qeverisur, jo për të shkaktuar probleme, tha Memli Krasniqi i PDK-s. Në gjendje të tillë e kemi të vështirë ta pranojmë. Kjo gjendje është e papar për ne deri më tani. Unë i bëj thirrje presidentës që të jetë më e qartë, tha kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Po futemi me një situatë bukur shqetësuese për Republikën e Kosovës, edhe për më tej për të paqartë. Shqetësuese për shkak gjendjes së relacioneve që Kosova i ka me latët e saj, e të paqartë për shkak të mungesës së planit dhe gatishmërisë së kryeministit Kosovës për dakordim me aleatët tonë. Në këtë fazë, Kosovës, Republikës tonë, qytetarëve tonë, i mbetet të shep dhe pasoja që mund vinë nga një relacion i tillë, në radhë parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian e nga NATO. Një gjendje të tillë, si LDK, kemi vështirë ta pranojmë, si parti politike opozitare, me numër të kufizuar të deputetëve në kuvend, veprimet tona do të jenë publike, por në njëjtën kohë ne shpresojmë që ju media të transmetoni sa më qartë këtë gjendje të Republikës Kosovës sot, si gjendje e paparë për ne në këto 33 vite përpjekje për liri, pavarësi e demokraci. E qytetarët e Kosovës të kuptojnë për te populizmit për rrugën që kryeministri Kurti pa futë Kosovën sot. Gjitha e situatës është qeveria Kosovës. Përgjegjësit janë të qeveria të presidentja. Populli ka zgjedhë pa njerëz për mi qeveris, për me i zgjidh problemet, jo me shkaktu probleme. Fatkecisht në këto dy vite, ne kemi vetëm probleme, krizat shkaktuara nga kryeministri i Republikës Kosovës, mbështetur edhe nga presidentja, është e paarsyeshme që presidentja të vazhdoj të heshtë. Presidentja ka përgjegjësi. Ajo mes tjera është dhe komandante supreme e ushtrisë Kosovës dhe përjashtimi ushtrisë Kosovës nga stërvitja me madhe ushtaroke në rajon e që udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të merret me këtë çështje injoruese. Presidentja duhet të flasë. Qetësimi i situatës në veri të Kosovës, mbajtja e zgjedhjeve të reja dhe kthimi në dialog ishin tri kërkesat e përfaqësuesit special të BE-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak dhe të dërguarit amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar gjatë takimit me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. As I have not seen so much unity in the transatlantic community. The United States, the European Union, NATO, and just about every other friend of Kosovo has made the same identical request. So I hope that we will be heard. So is Mr. Kurti still not accepting your proposal? We're at the very beginning of our mission. What do you think about China's stance on the crisis in Kosovo? Look, the reality is... Realiteti është kë, se kjo është një çështje mes Serbisë dhe Kosovës, po çka është me rëndësi, është një çështje e politikës së brendshme të Kosovës dhe raportit mes shumicës dhe pakicës. Pra, mes qeverisë dhe një grup të rëndësishëm minoritar. A keni parë dritë në fund të tunelit nga ky proces? Nuk dua të komentoj për momentin tash.
cila ishte pjesa më e vështirë e kësaj bisede të sotme. Nuk ja vlen që të hymë në detaje të kësaj bisede. Bisede ka qenë një bisede gjatë dhe kemi qenë të hapur në shkëmbim të ideve, në shkëmbim të koncepteve. Dhe ne shpresojmë që do të mund të shpallim lajme të mira në fund të procesit. Kreu i misionit ose BE-s në Kosovë, Michael Davenport, është takuar me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak për të diskutuar për situatën e veri dhe për zgjedhjet atje. Ose BE-i do të ndihmojë institucionet e Kosovës për fshirë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të ofruar integrim dhe dialog, duke përfshirë të gjitha komunitetet, ka shkruar ai në Twitter. Drejtori përgjithshëm i policisë së Kosovës Gazmend Hoxha gjatë raportimit në Komisionin për Siguri dhe Mbrojtje në Kuvend tha se në fokus kanë rendin dhe siguri në katër komunat veriore të vendit. Hoxha para deputetëve tha se këtë vit si polici janë përballur me situata të rënda në fushën e mbajtjes së rendit dhe të sigurisë në veri të vendit. Policia e Kosovës me përkrahjen dhe të institucioneve të tjera shtetërore dhe të qytetarëve ka arritur ta menaxhojë situatën me maturi dhe profesionalizëm, tha ai. Në dhomën e lartë të Parlamentit të Mbretërisë së Bashkuar, në atë që njihet në gjuhën angleze si House of Lords, do të diskutohet sot për situatën e tensionuar në veri të Kosovës dhe për hapat që duhet ndërmarrë për të përkrahur stabilitetin, demokracinë dhe të drejtat e njeriut në Kosovë dhe në gjithë Ballkanin Perëndimor. Ky diskutim është iniciuar nga baronesha Armika Hellik nga Partia Konservatore, thuhet në agjendën zyrtare të House of Lords. Ministri i Drejtësisë Albulina Agjiu mori pjesë në konferencën të bashkuar për ndihmë juridike falas në kuadër të javës së ndihmës juridike falas. Me këtë rast, ajo tha se ka ndërmarrë veprime konkrete për çka është rritur numri atyre që kanë kërkuar ndihmë juridike falas. Ministri a bërë të ditur se përderisa në vitin 2021, mbi 4.900 persona kërkuan këtë shërbim në vitin e shkuar, numri është rritur për 30%. Agjiu sqaroi se vetëm gra kanë qenë 2.619 dhe se në këtë kategori janë futur për herë të parë edhe gazetarët. Një person ka vdekur ditën e hënë në fshatin Rogov të Gjakovës, dyshohet se është goditur nga rufeja. Policia njofton se rasti ka ndodhur rreth orës 21:25. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar për obduksion, thuhet në njoftim. Një nxënës si një shkolle të mesme ka pësuar lëndime në këmbë nga një mjet i mprehtë, ndërsa këtë dyshohet se ja ka shkaktuar një nxënës si po të njëjtës shkollë. Viktima ka pranuar trajtim mjekësor. Sipas mjekut kujdestar, viktima është jashtë rrezikut për jetë, thuhet në njoftim. I dyshuari është arrestuar dhe pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Hapet panajiri i librit në Prishtinë, organizatorët e këtij panajiri kanë bërë të ditur se në këtë edicion pritet të marrin pjesë mbi 100 shtëpi botuese nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe më gjerë. Në panajir do të prezantohen mbi 2000 botime të reja. Me moton libri triumfon, hapet edicioni 23 panajirit në ambientet e pallatit të rinis organizuar nga Shoqata e Botuesve të Kosovës. Diga Kakova në Ukrainën jugore është hedhur në erë duke shkaktuar përmbytje të ujit. Një digë madhe epokës sovjetike në pjesën e kontrolluar nga Rusia në Ukrainën jugore u hodh në erë të martën duke çuar në përmbytje ujit në të gjithë zonën e luftës sipas forcave ukrainase dhe atyre ruse. Por të dyja palët fajsuan njëra tjetrën për shkatrimin e digës. Videot e paverifikuara në rrjetet sociale treguan një sëri shpërthimesh intenzive rreth digës Kakova. Videot të tjera treguan ujin që vërshante me mbetjet e digës. Diga, 30 metra e lartë dhe 3.2 km e gjatë, u ndërtua në vitin 1956 në lumin Dnipro si pjesë e hidrocentralit Kakova, a mban një rezervuar uji i cili gjithashtu furnizon me uji ka dishullën e Krimes të aneksuar nga Rusia në vitin 2014 në centralin bërthamor të Zaporizhjas i cili gjithashtu është nën kontrolin rus. Ushtria Ukrainës ka thënë se forcat ruse hodhën në erë digën, Kakova u hodhë në erë nga forcat pushtuese ruse, ka thënë komanda jugore forcave të armatosura të Ukrainës të martën në faqen e saj në Facebook. Shkala e shkatrimit, shpejtësia dhe vëllimet e ujit dhe zonat e mundshme të përmbytjeve janë duke ushqyrtuar.
Agjensitë ruse të lajmeve thanë se diga e kontroluar nga forcat ruse ishte shkatruar nga granatimet. Ndërkohë mbi kqyrë si bërthamori OKB-s, Agjensia Ndërkombëtare e Energjisë Bërthamore ka shkruar në Twitter se po monitorojnë nga afër situatën, por se nuk kishte asnjë rrezik të menjëhershëm të sigurisë bërthamore në central, i cili është gjithashtu në Ukrainën jugore. Megjithatë, Agjensia Shtetërore e Energjisë Atomike e Ukrainës, Energoatom, ka thënë se niveli i ujit në rezervuarin Kakova po ulej me shpejtësi, duke paraqitur një kërcënim shtesë për objektin termocentralin më të madh Bërthamor në Evropë. Rreth 22.000 njerëz që jetojnë në 14 vendbanime në rajonin jugor Herson të Ukrainës janë në rrezik nga përmbytjet sipas zyrtarëve të instaluar nga Moska. Herson është një nga 5 rajonet përfshirë Krimin që Moska pretendon se i ka aneksuar. Mira shtëpinë në Haiti janë përmbytur pas shirave të dendura gjatë fundjavës, duke lënë të paktën 42 persona të vdekur dhe 85 të rënduar, tha Agjencia e Mbrojtjes Civile e vendit. Përmbytjet nga shirat e rëmbyeshëm në Haiti kanë lënë të paktën 42 persona gjatë ditëve të fundit dhe dhjetra të tjerë të zhdukur dhe të lënduar, thanë zyrtarët. Mbi 13.600 shtëpi janë përmbytur. Në spitalin St. Croix, vendasit ndihmuan të largonin ujin nga dhomat e pritjes dhe oborret. Agjencia e Mbrojtjes Civile tha në Twitter se numri të vdekurve ishte rritur që nga nata e së dielës, pasi përmbytjet gjatë fundjavës goditën pjesë të ndryshme të vendit përfshirë ato pranë kryeqytetit. Përmbytjet vdekjeprurëse vijnë pasi Haiti përballet me një skenar tashmë të vështirë mes dhunës së bandave për të cilën kreu i Mbrojtjes Civile tha për media se kishin penguar përpjekjet e shpëtimit. Agjencitë e ndihmës kanë shpërndar ushqim për personat e zhvendosur, pasi zyrtarët e mbrojtjes civile paralajmëruan se sektori bujqësor në disa pjesë të vendit ishte goditur rënd. Shirat përkojnë me fillimin e sezonit të uraganeve në Atlantik, i cili zgjat nga qershori deri në nëntor. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.